Nën presidentja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kamala Harris, ka siguruar mjaftueshëm vota për të bërë kandidate zyrtare për presidente e Partisë Demokratike. Jam nderuar të jem kandidatja e pritshme demokrate, tha Harris gjatë një telefonate me mbështetësit. Procesi i votimit në distancë vazhdon deri të hënën, por ekipi elektoral njoftoi se u kalua pragu i nevojshëm për të siguruar shumicën e votave të delegatëve. Kamala Harris do të jetë kandidatja e parë zyrtare për presidente e një prej partive kryesore, që është me origjinë afrikano-amerikane dhe nga Azia Jugëlindore. Ajo nuk ka përzgjedhur ende kandidatin për postin e nën presidentit dhe pritet që të intervistoj kandidatët e mundshëm gjatë fundjavës. Emërimi zyrtar do të finalizohet deri më 7 gusht, megjithëse kuvendi në Chicago do të fillojë pas 2 javësh. Zyrtarët demokrat kanë thënë se procedura e përshpejtuar ishte e nevojshme për shkak të afatit të vendosur deri më 7 gusht në Ohio për regjistrimin e kandidatëve. Kandidimi i nën presidentes Harris u mbështet nga presidenti Biden. Pak pasi ai vetë u tërhoqi nga gara, duke e vendosur kështu Harris në vijën e parë të fushatës për të mundur kandidatin republikan Donald Trump. Ajo nuk u sfidua nga kandidatë të tjerë të rëndësishëm nga brenda Partisë Demokrate dhe ishte zgjedhja e vetme për delegatët. Sipas rregullave të partisë, nevojitet mbështetja e të paktën 300 delegatëve, me jo më shumë se 50 firma nga grupi i delegatëve i një shteti të vetëm.